Egjiptian, Hasan Rashed, i cili është e çuditshme, do thotë, kemi një situatë, bile mendoj që në takimin që është bërë nënshkrimin e Sharm el Sheikh në Rivierën e Egjiptit, po të mos ishte zëri turk, do ishte me Netanyahu atu. Do thotë, është një koklavitje tërë, mund të them, e ndikimit të Izraelit edhe në region, por pyetja juaj rreth qëndrimit amerikan që ka filluar të zbehet roli i Izraelit në SHBA, mendoj përkundrazi, e kam fjalën jo në publikun amerikan, por në administratën amerikane nuk ka ndryshim, mund të them, do një ton i tillë sikur ky me aneksimin e Jordanit Perëndimor mund të duket një kthesë, me qenë se kemi një ndryshim gjeopolitik në konceptin, mund të them, të ndarjes së interesave apo të një rendi të ri botëror që është në zhvillim e sipër. E qartë. Mirë, zoti Bilali, një tjetër detaj i fundit është se Donald Trump ka dërguar dhe flotën ushtarake afër Venezuelës. Çfarë ka ndodhur? Do jetë çështje, mund të them, ditësh që do kemi goditje për brenda. Jo vetëm të asaj që Trump e quan luftë kundër terrorizmit të karteleve të drogës, por në brigjet në det, por do jetë goditja edhe brenda territorit. Është afruar një solucion i tillë që brenda 3 vitës Maduro të tërhiqet prej pushteti dhe pastaj të vinë në pyetje një zavendës i tij, zavendës presidenti i Venezuelës, të jetë ai që do të trashëgoj Maduron. Por ka qenë, më duket, nga ana amerikane kjo kërkesë e papranueshme, kjo ofertë, më do të them, e Venezuelës, por mendoj që, shihni, është një problematik jashtëzakonisht e rëndë, se më duket që investimet kineze ka përsejnë 70 miliardshin brenda dhe do thotë do jetë një kooperim i tillë që interesa, sepse rezervat, mund të them, janë jashtëzakonisht të mëdha, ka pasuri të mëdha. Nuk do merrte këtë hap amerikanët, po se nuk ishte burime të tilla të energjisë në Venezuelë. Dhe do thotë komplet e tërë ky bosht që sillet rreth një goditje, që me siguri mund të edhe pushtohet, edhe pse mobilizimi, rezistenca është e dobët ushtarakisht, të pranojmë, por mund të jetë edhe një situatë kur ka pas tentativë që Federata Ruse të dërgoj sisteme, më të them, edhe antiajrore, të mbrojtjes kundër ajrore, por edhe furnizim të raketave me cilat do goditej. Fjala Oreshnik, por ka qenë pyetje që mund të goditet territori për brenda Amerikës, sepse Venezuela gjeografikisht e arrin, mund të them, me gjitha kapacitetet, me ato komponenta që ka sistemi rus, por mendoj që kjo nuk do ishte produktive për vetë rusët apo edhe kinezët në këtë rast, nga se po shihet që edhe Kina dhe India u dasht të hyjnë në fazën kur të ndalojnë importet e energjisë ruse, të gazit dhe naftës ruse. Dhe kjo mendoj që tregon qartas, mund të jetë edhe i trik kinezo-indian, sepse berza tash e naftës në botë, çmimet do t'i kem kështu në tavan të ngritura. Dhe ndoshta mund të jetë një lloj triku i tillë. Por te Venezuela mendoj që shumë shpejt mund ta kem një konflikt të ri. Jo mund gjasoj si me Ukrainën, por mendoj që do jetë një situatë ku realisht do kem ndoshta ndryshim edhe të pushtetit me këtë intervenim dhe interesat amerikane të ntohet ose kthimin e doktrinës Monroe, mos përzierjen e n'atë kohë të evropianëve në interesat amerikane komplet në kontinentin amerikan dhe kjo më duket që do jetë ndoshta vizioni i ardhshëm i Trumpit. E qartë. Mirë, zoti Bilali, për të kaluar tek Rusia dhe Ukraina, ndjekim një tjetër insert dhe rikthehemi. Zëdhënësja Donald Trump, Karoline Leavitt, u është përgjigjur pyetjeve të gazetarëve në Shtëpinë e Bardhë, teksa ka folur edhe për takimin Trump-Putin. Ajo u pyet se çfarë ndryshoi në Donald Trump të shkaktonte ndryshimin në qëndrimin e tij ndaj Rusisë gjatë javës së fundit, përfshirë vendosjen e sanksioneve dje. Presidenti gjithmonë ka pohuar se do të zbatojë sanksione ndaj Rusisë kur ta ketë ndjerë të përshtatshme dhe të nevojshme, dhe dje ishte ajo ditë, tha Leavitt. Mendoj se presidenti ka shprehur prej kohësh edhe zhgënjimin e tij me Vladimir Putinin. dhe sinqerisht me të dyja palët e kësaj lufte. Sekretarja e shtypit tha se Trump kohët e fundit nuk ka parë mjaftueshëm interes dhe veprim nga Rusia për të çuar topin përpara drejt paqes. Një takim midis dy udhëheqësve nuk është krejtësisht i pamundur. Mendoj se presidenti dhe e gjithë administrata shpresojnë që një ditë kjo të ndodhë përsëri, shtoi Levitt, por ne duam të sigurohemi që të ketë një rezultat të prekshëm dhe pozitiv nga ai takim dhe që të jetë një përdorim i mirë i kohës së presidentit. E pyetur nëse mund të pasojë më shumë sanksione nga SHBA-ja, Levitt tha se do t'i lërë këto presidentit të vendosë. Mirë, zoti Bilali, pas muajsh tolerimi ndaj Kremlinit, Donald Trump ka vendosur papritur pra edhe sanksione ndaj Rusisë. Pyetja është nëse apo i dërgon tashmë Donald Trump pra një mesazh paralajmërues Moskës para se të rikthejë këtu edhe marrëdhëniet përmes një takimi të ri midis tij edhe Putin. Më duket se kemi një situatë të re, por qëllimi është i vjetër. Qartë. Do thotë strategjia është e vjetër që do thotë nuk përkon me këtë situatë, është një lëvizje e tillë, mendoj nga takimi i Alaskës, ende qëndrojnë mund të them nuk është ai servim ose ushqim ende i nxehtë, ka fillu të ftohet, por mendoj që dikur aty do jetë gjella e njëjtë. Shifni, mendoj sanksionimet amerikane për Lukoil dhe Rosneft është me siguri një goditje e rëndë për interesat ruse, sepse komplet maqineria e tillë luftarake varet sot nga gjithë ky deal që bëhet apo shitja e naftës dhe gazit rus përmes Indisë dhe Kinës, do thotë ka bërë zavendësimin e sanksionimeve me pjesën evropiane ose të Evropës Perëndimore dhe mendoj që shif thash edhe ma herët nuk e di mund të jetë edhe trik kur Kina ndalon ose ka frikë nga tarifat të cilat janë në diskutim me amerikanët. Kanë filluar bisedimet, janë bisedime që datojnë mund të them që së paku që 7-8 muaj, herë në Suedi, në Britani të Madhe dhe në vendet e tjera. ku delegacionet amerikano-kineze mund të them kanë shtruar në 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 duel në debatet e tyre të gjitha ato specifikat për të ardhmen e tyre sa i përket shkëmbimit tregtar. Por Mendoj është shumë interesant Kirill Dimitrov është një ish ministër i kulturës dhe i dërguari special i Trumpit për ekonomi në raport me amerikanët, ka filluar një vizitë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Gjitha këto mendoj që nën diçka tjetër kemi kemi lëvizje të cilat se ndonjëherë mendojmë që do shkrepet butoni atomik kur shikojmë situatat e tilla. Larg saj jem. Tjetër është që njerëz të ndryshëm për shkaqe, më them të klikimeve, dhanë deklarata, edhe tek ne këtu, jashtëzakonisht bombastike, se po opinioni është interesuar t'i dëgjoj këso këso deklarata, që që mund të them mund të jenë mund të jenë shterpe, nuk nuk ka në realitet, sepse nuk është bota para një krize të tillë që të preket butoni atomik. Por mendoj që këto lëvizje të tilla sikur kjo e Dimitrevit tregon në në SHBA, tregon që ka një bile bile ke deklaratën e vetë presidentit Trump që kërkon shprehet decidivisht që beson që këto sanksione nuk do zgjasin gjatë. Kjo tregon dhe jep shenjë që jemi para një dakordimi për ndaljen e luftës në Ukrainë, e cila dorën në zemër mendoj që ka.